Lëkundje nga tërmeti. Tërmeti godet vendin tonë, zbulohet epiqendra dhe lëkundjet. Një lëkundje tërmeti është regjistruar në orët e para të mëngjesit të sotëm në Shqipëri. I gjeumbën me dije se tërmeti është regjistruar 8 km në perëndim të Leskovikut. Për fat, magnituda ka qenë shumë e vogël, vetëm 1.8 dhe nuk ka asnjë të dhënë për dëme.